Ura e Vezirit është ndër veprat inxhinierike publike të vezirëve Bushatli, ndërtuar në vitin 1770 nga vetë Mehmet Pash Bushatliu. Ura u ndërtua mbi lumin Drin, punime zgjatën disa vite. Ajo ishte 200 metra e gjatë dhe e pajisur me 7 qemere shkarkuese të mallësive të ndryshme, ku harku më i lartë arrinte deri në 20 metra nga shtrati i lumit. Megjithas, ura më e madhe osmane e ndërtuar në vend deri në fillim të shekuit të 19, para se urës së mesit të shtoheshin dhe harçe të tjera. Ura e vezirit u bë nyja kryesore lidhëse e rrugëve tregtare të periudhës së pashallëqeve, si ajo Shkodër-Prizren, Shkodër-Gjakov, pas zgjerimit të autoritetit të Bushatlinëve, edhe në territore që më parë njihnin si zotër Begollajt e Pejës. Në kujtimet e veta, Edith Durham shkruan: Ura e vezirit, një urë mallështore me 7 harçe, të gjitha të ndryshme, por efekti në tërësi ishte i mahnitshëm. Ajo është një vepër e një artisti të madh, sepse nuk mund të parafytyrohet gjë më e harmonizuar me panoramën përreth. Në vitin 1914, forca serbe, në rrugtimin pushtues drejt Shqipërisë të ndjekura nga ushtritë austro-hungareze, e minuan dhe shkatruan pjesërisht, duke e bërë të pakalueshme. Në vitin 1978 u shkatrua përfundimisht me tritol, si rezultati i ndërtimit të liçenit dhe hidrocentralit të Fierzës.